Ta që unë një këqardhje kam dhe ndoshta një pendese kam se duke treguat foton e asaj vajze dhe duke ditur shpirtin tuj hakmars, unë kam frik sa vajzen ti do e të soptosh. Është vetëm ja këqardhje që kam që nxora fotografi. Unë ngrite këtu dhe the kam frik të flas për atë vajzen se ti do e të soptosh. Kanti thotë, kur e akuzon dikë për diçka që nuk është fakt, kujdes se e ngjendi ta bësh vetë. Unë nuk kam njoftë shefa komitetesh në atë kohë, ty mbase jetat ka çuar në përdyr komitetesh për hallet që ke pas, dhe mbase ke njoftë dhe shefa komitetesh Josefin, por po të them edhe një herë, nuk e prisja që ti ishe kaq e dobët në përgjigje përballë fakteve. Përsëri persiston dhe thua si ka mundësi që ata nuk hynë në universitet. Ndërkohë që procesi nuk ka mbaruar, ndërkohë që ta shpjegova edhe unë me shumë dëshirë në fakt, edhe pse me pasionin polemik, që raundi i parë ka mbaruar, sepse kjo është reforma jonë për të ndërtuar një sistem arsimor të meritës. Dhe sistemi arsimor i meritës do të thotë më të mirët kanë të drejtë të zgjedhin të parët. Mesazhi i fundit. Me 9.4, Josefin, nga Gjirokastra, Donaldi kërkon arkeologji në Tiranë. Këtu nuk fiton, por fiton në Stamoll dhe me bursë. Dhe tash i duhet mbyllim me një gjë. Ti respekton shkollën e Burgut. Për ty profesor, doktor, njëri i letrave është profesor Mark Froko, profesor Armando Prenga, profesor, mi kujtoni pak ato profesor të tjerë që keni këtu në grupin tuj parlamentar. Për ke fleti? Për cilin standard fleti? Për cilin shkollë fleti? Folë për korupcionin, po mor ka pas korupcion kohën tonë, por ka pas vullnet për ta luftu. Po shiko mor çfarë ndodh, drejtoresha e parë arsimi që vendose ti në lushnje, me çfarë humor? Kishte listën për t'ia quajtur mësueset e reja administratësatë të lartë. Verifikore, nëse i do të mirën atij, po ti nuk ke lidhje me atë fare. E kap telefonin se të ka zënë zakoni plakut edhe lexon dhe ti në telefon se s'kisha panë njëherë duke lexuar në telefon. Më thuaj me kërrit them se kush je. Tani Josefin, sinqerisht, po më habit. Nuk du të them më shumë, po më habit. Se nuk po kuptoj më nivelin, nuk po e kuptoj. Të paktën, ata drejtorët e korruptuar të drejtorive arsimore, mos i vini organizatorë për protestat e këtyre maturandëve. Të paktën, se ti ke fotografi tjetës është qef, kurse unë pashta fotografi tjetës që nuk është qef. Edhe ka jeta që nuk është qef, drejtorët e emëruar si militant partije, që e bën sistemin arsimor shqiptar një qorap, një soj si Partinë Demokratike, do më dhe bën si shëmbëll tyre në Partinë Demokratike, janë organizatorë të tyre loj mashtrime. Mashtrime, pikërisht me angthin, me stresin, me trishtimin, me dëshprimin, si që a the tjetër, se i kenë seri këto të dhimbjes kur duan. Ta shi, po u qove prapë këtu, dhe të më thush mu, që ajo vajza e ka merituar me qënë në raundin e parë, atëherë unë nuk do bërë replikë me ty, por të siguroj që s'do e lem me kaqë. Sepse më mirë është ta lem me kaqë, Josefin, që ti gjinjeve sot dhe unë po ta japë një bonus që gjinjeve nga ignoranca, nga padia, nga mungesa e plot e informacionit. Por nëse do të darësh prapë këtu, pa e verifiku këtë që të themun, atëre do të thotë që ajo shpreja të gabosh është njerëzore, kurse ti insistosh është djallëzore, për ty nuk mbetet tjetër veç se të marrim fotografinë dhe të bëjmë ilustrimin e kësaj shpreje, Josefin. Më vjen shumë keq, po këtu mundesh të them gjitha këto
për hir pikrisht atyre prindërve dhe atyre fëmijëve me të cilët ti dhe partia jote keni kaq ditë që talleni, talleni, talleni dhe vetëm talleni dhe turpi është juaj. Mbas 10 ditësh nuk e di çfarë do i thoni. Ata gjithë janë në shkollë dhe ju do jeni prapë si gjithmonë ngelsit në klasë të kësaj salle sa kohë do e mund këtu këtë sallë. Dhe po kishe vërtet ti ndjeshmërinë që këtu ke një mjeshtri që me siguri do të bënte xheloz dhe tinga kurti në herë, se jeni dyja aktore nga Shkodra, ti do t'i referohesh e fakteve. Dhe unë po të them fakteve.